Duke u përpjekur ta përqeshin një projekt të rëndësishëm për bujqit e fshatit Lupë, ata në fakt përqeshin vetveten. Atëherë, nëse doni me kuptu të vërtetën në thelb, ju kisha ftu me ndëgju qët video bashkë me mu deri në fund, se qysh e ka spjegu Vullnet Krasniqi të vërtetën e kësaj përurimi ose kësaj propagande që u mundoftën mu tall me këtë pjesë, por kjo pjesë është shumë e rëndësishme për bujqit e fshatit Lupq. Lupqi? Po ashtën. Logje ka qijave. Edhe janë bashkë të një për projekteve që ka bëhet jashtëzakonisht shumë buj. Fakti që ministri edhe kryetari i komunës dolën në një foto ose në një video dhe të hek një dras, bënë shumë buj. Edhe u konsideru një projekt që me demek është për hajgare. Po, kur fol me njerëz këtu të Lupqit, e kupton që nuk është edhe bash hajgare. Pak a shumë që të funksionon. Do të thonë, banorët që po më tregojnë është që kjo vija ose vada ose proc ka funksionu u kanë edhe më herët. Banorët e kanë përdor këto për me ujit. Është investimi që kanë bë është që 50 km prej atje ku është lumi. Ta e kanë deviju i kanë bë ta beton edhe tash ti nëse s'e di kush e ka qëtë arë, por nëse don kjo me shfrytëzu arën, ne dhe mek veç do të me hek që të farë rase. Po, e pas kanë lidhë. Hajde shkona gjena na jam. Uj pas ka bë, a gjithë ka ujë qështu, a? Okej, a ka mundësi që rritet kjo edhe më shumë? Po. Dhe çka bën tani ja merr ujë krejt i vërshon. A ka ndodhur më vërshu herë? Okej. Po, seriozisht, a? Që një dron, janë të na vëzhgu me dron. Përshini, se cili për këtyre banorëve ka arë, do të thonë kjo pas kam jam figurën, që i vjen që nëse don kjo me përdor shta ujë, që e hek shta ujë edhe ujë po del ka klera. Që shtë e Armend? Armendi 3, 2, 1, urime Lupq. Pak a shumë, që kom bë përshtypje është që nëse udhëton në për katune të ndryshme në Kosovë, nuk shet që i punojnë që ka të shumë arat. Tash këto janë dy mundësi. Inshallah sportzon, ha? Edhe e dyta, inshallah e hënë ty në fund. Që e përshon pjesa tjetër? Edhe këta, e hek, janë ujë kënena e. Njëri për komenteve ma pik që ka qenë aty në Facebook që e kam bo njerëzit është me bo një pyetje mos ka me marrë ujin Prishtina. Opa, tjetra, që kjo pas ka pak në problem. Rrjedhimisht, ja, 2000 metra që në ka është kjo pjesa që ecë. Do më thënë, amo, që kjo i hyn punë vetëm disa për tyne. Çfarë tjetra? Opa, a me marrë ujin Prishtinën, a? Ja, që ti. Nëse kanë bërë bërllok kanë. Dhe mi marrë ujin, s'di çka bëjnë, ma. S'di që kofë që më për me në Lupq, për që të farsane. Po që, vesh, masi ju kom thonë që kam ju ngu, ju ngova erdha, a u knaqt, ece. Dhe qa mi jëllë to?